Këtu më duhet me qurë që të segment vogël me kalzuë. Për një 9 vjetë, na dashti Zoti që ashtu, u dënuëm pak në arrestuar në vëtë do gjëllarë. Mu më ra për hi se 42 ditë me kenë brenda në burg. Për burë të mirë. Babës për i mungoj, babën se kam, njënën be që kështë e përcija, njënën ka vdekë që 7-8 vjetë, 2005, ama baba, gjallë dhe babës, si janë raportet gjdo dit, ku më shkëj, ne kësham të baba, ne kësham të baba, se e këm pasë të të vlau jam, ka banimu të kashi, me vlau jam i kashi, 5-7-8 metrë e shpije për balu kemi kashi, vlau të babën të vlau maj madhi. Edhe për shkëj gjdo dit raportit për kalëzën. Kur na ndodhe që e sprove vëtë se 42 dit mungova, kur dola, erdhe të baba, ama u shtrëngova, pës bojë do një vojë, do një gjesë, të një knina, u shtrëngova mirë, se i pa të thonë familjes, mës mi ka dhruu në që jemë burë, se baba shumë mërzitet për e vladin, mës mërzitet a Jakubi a.s. për që rruë për Jusufin. I ka u pa munit. Edhe kur hina, selam aleikum, baba jam. Aleikum, selam, rahmetullah. I kish nëmruë ditët e vlazën. O e vladi jam, o hoqë. Ta që është të brëbirë, ta që 42 ditë së kja artë. 42 ditë së kja artë. O bapë të shkuëm në Shqipëri, e të maru një gjami, e një shpi njënit, e një shpi qetët, e një gjami qetët. E për aty i të pak dole më tërsi, do punë, më shëtësata, ne i këtë një qëtu. E kërdi sa një pak rrenë, e të fanë drejtë, në isha Allah Zotë i ma falë edhe mua në këtë fërë. Që babës kështu ja përzjeva një pak, një farë mahabetit. Edhe ho aty më shkuën 42 ditë, edhe nuk i kalzova. Ato që më thëj ke rruju, brebit, rruju, rruju, brebit, rruju, unë nuk ka kalzova hisë që Zoti sa ditë që u bon kjo akcioni, a ditë së në ka pa baba që në ka marrë ku shpi, kërëse akcioni ka qenë shumë i specializuar pa zhurëm. Po du me ju thonë, krej dhe kush për më dhe gjoni, mas janë fjalla për babën, nderime, ushqimin, fjalet e mira të buta, ledhatimin, për gveljen se si fëmijët janë primit e vjekës. Kjo pa për një punë të vogël, thuash mëso që mendë, keshën, o, kur, o, ty mëso që mendë bëke? Ja, ja, që mendë. Po për i qeshën. E, mandej që ta shkallarë dhe koha që ashtu është të pleshtë tonë, si do mos po lakmojnë miquën e por domë, shtëpi të pleshtëve. Jo, ma si qonë e shtëpi të pleshtëve, anë i se kam qenë shtëpi të pleshtëve si në Kosovë, ku si që dhe ma shëtë një në shtakal, që shë e thajnë, starinski dom, dom për pleshtë. Starskin dom. Që shë të një, dojnë. E, jam i qua të nga me fituë se vapin me babë për njën në shpi. A i të karit në shpi, nuk të karit të në dom ati në së kapë. A të e në vaste specifike, s'ka kështë qërë heqë, o më të i babën me marë me qua. Kështë e thotë, selam aleikum, saba. Kështë shkën bi thonë, mas aksionit, mas jacizë. Natën e mirë, kur shumë sabah me të razur për sabah, e abdesin sabah, a ke fjetë, a ke pushu. E ku a selam i babës e i nënës? E kjo, mandejna, edhe në një prej ligjëratave për disa viteve, kam folë për babë për nënë, më selini pa lek. Qysh pa lek?
Thunë në Kosovë kemi pleqë të kanë, se tash edhe neve në kërështim rrada dhe pleqëve, me ka një Cinevë. Benzinë, qa që kemi një Cinevë. Ishala forcohet shteti e javrit pleqëve. E tash, ti qka bon baba në një Cinevë? 30 ditë ka 3 euro. Pleqënia duhet edhe një lo, që duhet edhe një. E lakmon dhe një haje, lakmon më nejtë me shok të vetë me pini, qaj një kafe. E kom pas apelue prindet, si dhe mos babalarët, po prindet edhe bërë dhe nona, po nona të zakonisht dhe i në bështëpia, ja. Bami, në sileni, pa lek, në gjepë. Pyte baba, a ki e lek, a s'ki e pja 50 euro, e pja 20 euro, e pja. Një qas të jenë më selese, e ka një shumë të me qarës, në qarës, dhe të bon të ju, sa të kaje edhe le të uroje baba. Për fund. Mu baba më ka thonë, o bir, Allah qoftë. Edhe jemi lëmë. Fito knetësin e prindit. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, knetësia e Allahut ndaj robit është ku prindët janë të kënaqur ndaj tij.